Ilirmeta ka tradhtuar misionin e presidentit të Republikës Shqipërisë. Ilirmeta ka poshtruar kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Ilirmeta ka shëmbur institucionin e garantit të unitetit kombëtar. Ilirmeta ka dhunuar kufirin jetik të ndarjes pushteteve në demokracinë tonë parlamentare. Ilirmeta ka turpruar Shqipërinë dhe popullin shqiptar në marrëdhënien krejt speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ilirmeta ka zhgaravitur fytyrën e shtetit shqiptar në marrëdhënie me përfaqësitë e bashkësisë demokratike ndërkombëtare në Shqipëri. Ilirmeta i ka humbur plotësisht dhe përfundimisht të gjitha shanset që janë dhënë bujarisht në mënyrë të përsëritur për të kthyer në binaret e arsyes morale dhe ligjore. Shqipëria nuk mund ta mbajë më në kurriz Ilirmetën, duke u bërë gazi i botës në sytë e miqve të saj dhe të vetë qytetarëve të saj. Prandaj ky parlament sot duhet të ushtrojë pangurim vullnetin e më shumë se 90% popullit shqiptar për të shkarkuar Ilirmetën nga detyra. Keqardhje për mikun ton dikurshëm Ilir, por meta i sotshëm nuk mund të ketë kurrësi më statusin e lartë që i ka dhënë parlamenti. Ilirmeta ka mbaruar punë me rolin që mori nga parlamenti dhe fjalët për të si president kanë mbaruar. Tani të flasë parlamenti me votë. Fjala për korablitën.